e con chi di Breton e Zoe Vette, e la colazione di Breton, a comprare una più di Breton. Spasca non più giù per evidente. E da tomorrow è il vogol. Allora, credi che chi di voi c'è con chi di Breton? Mi afton ti sot, basta soli që është liber, me qenë vetë lavaritës i vetë vetës tonë. A kime shku në gjenem, gjenet në gjatë, a kime shku në gjenem shmoj. Njerë gjenë kureshtar, për shemë, ka qenë dy profesor, që të kanë lënë notën hapër. Edhe, se ki ditë, sa ta kanë bëllë notën, një shtë kafë, dy shpesë, në dhe kështë kukabile. Edhe, kur kjo ardhë me ingu notën me babën, brejnë tonë, gjithë mund ka me të netë kureshtja, a thusë ma kanë bëllë. A thu ka lëgjur Ahmed profesor, a thu e ka kalu, këtë nohë pa kanë bilë 4, 5. Qështu kanë me bua dhe jetë që jënë vina shohë. U djerë kite ebe, me ndoset libri, para njerëzit. Të të rëllë mujrimine, mu shfiqine, mi mrafi. Edhe kemi pa e gjuna qarët që jënë kureshtar me pa qka ka këto. Qka me pa, ata din që Zotis haron. E din që Zotis lem pa e vizitu kuqo, po veç kureshtja, helbet. Edhe kërë e qinë e librin, që ka në bërë? E qënë këtë dhe thujim të shqipunin tjetë. Ma li hadhe lë kita, që ka përkomale punë e këti librin. La jo vadi rësagiratën, wa la kelirëvatën illa hasëra. Së pas kalon ku gjopa evidentu. Edhe të madhe, edhe të vogël. Wa wajedu me aminu hadhira. Allahu, krej që ka kini bërë, që ka kini përbarë. Wa la ja u ne bërë, nuk e hadhe. Dhe kini bërë këta, mi u kalzu juve. Që Allah si bon patesi kërkuj. As ati që bon mirë, as ati që bon keqë. Zatëm, mos më pasko në ahireti. Takimi me Allah në gjithë, s'kish pas kuptim të mirën që e pojmë, as namazin që e falmi. S'kish pas dalim me së mirët edhe të keqët, po ahireti, dhe prezenca ahiretit, kërkesa me besu në ahiret, është aja që e bon dalimit me së mirët edhe bon dalimit me së keqët. Takimi po muslimarit që është i lidhë me Zotën dhe s'ka mundësi më marrë me njësë. Kur i bëmë të i burë për drejtësien nuk hakmerë në dunjo, thotë presë në hiretë. Takumi me ty njësër, para Zotën që i levala dhe i qërojmë hesapër. Allah në rëmë.